Ka përfunduar kampionati kombëtar i moshave U21 dhe Vllaznia me trajnerin Fatjon Hasani pas fitores të transfert me Laçin 0-1 është nën kampione e Shqipërisë. Profesor, urime për këtë vend të dytë që është një vendel. Faleminderit, faleminderit. Pa tjetër që është bame një kampionat shumë mirë për mendimin tim. U vendas në ndeshjen e fundit, po ecuria është e mirë, vendi i dytë është në disa rezultate të arrituna dhe perspektiva na perspektiva është e mirë, domethënë. Ndalemi pak tek ndeshja e fundit, jo pak e vështirë për ballë ekipit Laçian në fushën e tij dhe me një formacion në disi me të vërtet cilësor në krahasim me ndeshjet e tjera. Patjetër ishte një ndeshje si gjitha ndeshje e vështirë, po e vlerësuam në maksimum, u rikthyem pas asaj humbjes këtu me Ballshin, edhe kështu që ne reaguam me mirë dhe shpresojmë që vitin tjetër të kapim vendet e para, sepse ekipi ishte projektuar qysh fillim për me dal kampion, por siç e theksova edhe herën tjetër te intervista më përpara që nuk na lejuan arbitrat për me dal kampion, sepse ishte hera e dytë, u kapëm me arbitrat sepse ishte hera e dytë që ndikuan në rezultat edhe këtu në Shkodër me Ballshin edhe atje, domethënë. Gjithsesi, vendi i dytë është i merituar dhe përpos vendit të dytë, skuadra juaj ka dhe element me shumë perspektivë në gjirin e saj. Pa tjetër, ka element cilësor dhe shpresojmë që ata të rriten sa më shumë dhe të luftojnë për veten e tyre dhe kështu që klubi tashmë po privatizohet dhe sytë do t'jenë më shumë të ekipi jonë, sepse si që dina ekipi i parë po luftën deri në ndeshjen e fundit për titullin kampion edhe për kupën që e ka me 31 maj. Edhe kështu që nuk janë fokusuar shumë te ne, por kur të privatizohet, besoj se sa më parë që gjërat shkojnë në vendin e vet edhe të bëjmë një investim serioz te këto moshat tona që na vijnë aty, edhe kështu që shpresojmë për të bëjmë një gjë të mirë. Ky është viti i parë që Federata Shqiptare e Futbollit e aplikon këtë kampionat dhe ka pasur si mision edhe për zgjedhjen e futbollistëve apo për t'i dhënë mundësi atij brezi i cili nuk e ka mundësinë hapësirën e durë të aktivizohet në ekipin e parë. Tek ju, sa ka ndikuar ky Po element? tjetër, dhe më thanë ato lojtarë që nuk mundën me hu shpresën, për një ose dy arsye janë jashtë, se gjithë nuk mund të shkojmë të ekipi parë, kanë edhe një hapsim të që mund të dosin për një periudhë 2 ose 3 vjeçare dhe më thanë janë në nënvëzhgim dhe losin në logon e Vllaznisë edhe kështu që ata së duhet me hu besimin, po duhet me luftu edhe duhet me arrit objektivat e tyne edhe është gjë e mirë dhe më thanë që mos mund shpërdal litarë, sepse një litarë mund tjeti dëmtum të unë dhe nuk mund të losin për një periudhë, ka kohën e rekuperimit për i marën mosha dhe nuk mundet mos ndaj me gjetë vetin, kurse te U21-shi është mirë, sepse ka lënë aty edhe lojtarët që kanë probleme dëmtimesh, probleme mos aktivizimit, ose që janë lënë si në harres, sepse këtu duhen lojtarë të gati, superiore, edhe kështu që nuk kanë pas kohë për me lënë shumë besim lojtarëve tonë, edhe kështu që këtu janë të angazhumë, mundën me bë performanca siç bënë disa lojtarë edhe prej të ekipit të parë që i shërbyme krejt mirë edhe ekipit të parë edhe ekipit tonë, domethënë. Pikisht për këtë proces, kush më tepër ka përfituar nga kontingjenti i sportistëve tuaj këtë sezon? Besoj që gjithë sportistat që kanë pasur aty kanë luajt, kanë marrë minutat e veta, edhe kush është bërë paqë mirë ka fituar formacionin, plus edhe lojtarë që nuk kanë luajt te ekipi i parë. Dhe më thonë që kanë ardhë, kanë majtë formën sportive dhe mund t'jenë gati në gjithë moment për me aktivizu në ekip parë, se janë gati me minuta dhe bojnë një performancë më atë mirë, sepse një lojtarë që nuk aktivizuhet pak gjithë vitin, dhe më thonë një ndeshje, këtu mund të me i marrë 90 minutat, edhe kështu që kjo logikisht që është gjë e mirë, dhe më thonë edhe në mojmë edhe ekipin e parë, edhe për atë është ba kë ekip, edhe vazhdojmë, besojmë që projektit vazhdojnë. Përgjithsisht i kënaqur me ecurinë e sezonit, por do të ishte më interesant edhe bashkëpunimi juaj me kolegun më të afërt Nefel Xhejani në këtë sezon. Po, profesori Ili ka meritën e vet, më ka ndihmuar shumë, është njëri i qetë, është njëri profesionist, edhe kështu që kur bëhen disa komponentë bashkë, dhe më thanë, më sëndaj ka vetëm të mira, nga anë sportive, jena përqendruar nga anë sportive, kena pas edhe Elisin, Dervishin, trenerin e portierave, dhe Fatjon Kadin, të përgatitësin atletik, që nga kollon në dorën e vetë edhe ai, edhe kështu që unë i falenderoj gjithë këto
këto njerëz që kanë punuar me të ollë i përshëndes për punën që kanë bërë, kështu që frytet e punës shifen, e morëm me vendin e dytë, dhe kështu që besoj se duhet me kanë gjithë kënaqur. Me qemi në mbyllje, për ju cila ka qenë ndeshja më e bukur që ju ka kënaqur në këtë sezon? Ndeshja më e bukur ka qenë me Laçin këtu, si ishim me 9 lojtarë, me 10 lojtarë që na luajnë në pothuajse 45 minuta të dyta që luajtën 9 lojtarë, ishim tu humb në 1-0 edhe barazuam rezultatin, po kishim me kaluar edhe në avantazh, u bë lojë e bukur, lojë plot emocione, po gjithsesi 1-1 marrë ndeshja në fund, pa ja ka kanë një ndeshje që na ka dhënë shumë kënaqësi, adrenalinë, edhe ka kanë shumë ndeshje e bukur. Çfarë ju ka mbetur peng në këtë sezon? Këtë sezon pengun se s'po du me përsërit shumë herë, po dhe më thonë arbitrat mas me vendos në mundin edhe djeshtën e gjatë gjithë vitit, sepse vetëm ndeshje me Ballshin, sepse nuk kam asnjë gjë tjetër, por vetëm ndeshje me Ballshin arbitrat kanë arbitru shumë keq. Edhe kështu që shpresoj që dy ndeshjet me Ballshin, do të thonë, vetëm shpresoj që vite të tjera mas ndikojnë, sepse është shumë e rëndë për ne si djersisim për ditë, punojmë për ditë edhe mu vendos për e disa njerëzve si nuk e kanë për ditë. Përsoj një provojë e juaj pozitive, besoj kjo sezon dhe që ju nxit me tepër për të ardhmen tuaj, apo jo? Po tjetër, është një curi pozitive që kena bo, dhe puna jo në delën pa, gjithsesi ne punojmë po lollë, unë kam knaqësi që të punoj aty, është një besim që më kanë dhënë edhe drejtuesit faktikisht. Po gjithkusht mund të provohet si sportisti edhe trajneri është përgjegjës për çdo veprim që bën, edhe kur janë gjëra të mira është kur merr frytet e punës, është kënaqësi shumë e madhe. Dhe ambicjet tuaja për të ardhmen? Nuk e di, tashti ne i kena dhënë ato, e kena bërë punën tonë, që shpresojmë varet te privati kush mund vinë, besoj që kush do të qitë vinë dhe të jetë për ma mirë dhe të jetë ma mirë, dhe me thonë për gjithë aktorët që punojmë tu. Profesor, faleminderit për intervistën dhe suksese në të ardhmen. Faleminderit ju. Pra ishim në një intervistë drejt për drejt me Fatjon Hasanin, trajnerin e partë ekipit Vaznis U21, cili u shpandën kampion i Shqipërisë. Dhe një profesor, faleminderit dhe suksese në vazhdimësi. Faleminderit ju.